A të vazhdoj historinë që më ka ndodhur. Shumë interesant. Ai ne përmenguar edhe për mëknu, do më vazhdon historia. Po. Para 3 vjetë shkova në një market. Si dosh në një market me çik shumë të bukur e re. Për 20-21 vjet. Shkë. Edhe me një djalë të vogël. Po, edhe më tha, apo më tha vërtet marketa se për prej kësaj, atë 100 vjeç, i kena. Tash po, edhe me to që të, edhe principo del, principo del, zulqika, hiç. Çabre. Po po. Po po. Seriozisht? Qasko. Po zhduk shika hupi. Edhe prita anë, edhe ta në qame, po hina në market, ta shërën. Po, a djali, as ka ike, as ku gjo, rike. I vogël. I vogël, edhe me zisha qame, po. Edhe ta shtë të vete, një ajar katarja tha, për ndoke ta është e pejes, ta e qika, tha se si ftyre në gjashme, tha unë jam e pejes, ta e kom po në pejë. Ma lap djali në metë, vish me to me, da? Ta shrajsh a me thirë policina, qa me bo, e që ju këmë hip kjerët me atjoni, më shku sa që të të bu, sa me prit, të isha më së përvjet, zisha që... Sa vjetë që ishte djali? Ishte 5 vjetë, 6, ishte të mi. Qa të dikallë? E ju më shku stacion, të të bu, sa të prit, so shkërkosh, që shtë të ashtë, të lejmërën polici. E lejmërën, policia s'me guva, që shku më market me policin, me policin, shku më atë, edhe të ashtë, të morë, të ashtë kamera me thysan edhe, pe kamera, e nxerën, po, tani, shtë e gjetë policia, po, edhe me atë djali në rrisha se më dhem, ka i djali po skoj, kërë kërë gjënë japësha me hangër, i urë djali. Edhe policia, më teke mu policia, mësë përdo me botë, mësë është juti, përdo me hi, a përden? Për shohë, së kam thëmi jo, ne? Tanë policia në shpita, ne? Që si deklarata, se në lugë, një 7-8 orë me ta. Edhe i më shku tani, i ra shku policia, edhe në kanë qita, shë paramenaj qika së praneke, erë qika në kë praneke që është të mija sajna. Që? Ale djali ndorë, edhe në qitën, më s'keshni, në qitën policia, kështë, jo, jo, gamë, se së shajgare, për e me më ka dorë. Edhe policia ta shaj djali, tha, hajle pra, e bërën atë djali në qitën për bolë, apë një për atë qikën atë djali, tha jo. Djali vogë? Po, paramenaj, po, po, boba jam, bobi. E të më ka futë shu plak, polici, të më ka dollë gjumë, si shako në ndë. Këtë i milion, dhe? Qëfar ka të 3 milion? Da, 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 Shako në ndërë. Dhe shonë e, pësa që në kërë shonë. Ja, bësha viskit me sikë, a pja në olëm. Une, a diku?